Instituti i Shëndetit Publik konfirmon zyrtarisht 20 fëmijë të prekur nga fruthi, të cilët po marrin trajtim mjekësor në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, për të mbrojtur kontingjentet e fëmijëve të pavaksinuar në ambiente kolektive si çerdhe dhe kopshte. Autoritetet shëndetësore ngritën grupet e punës për të bërë verifikimet përmes kartelave mjekësore. Në anën tjetër, drejtoria e qendrore e çerdheve në Tiranë i kërkoi stafit të edukatorëve të kontrollojë me korrektësi dokumentacionin që ka të bëjë me vaksinimin sipas protokollit mjekësor. Për fëmijët që rezultojnë të pavaksinuar, nuk duhet të frekuentojnë çerdhet derisa të vaksinohen, nëse nuk do të funksionojë ky zinxhir. Pra, verifikim të rasteve dhe informim të drejtorisë për të pavaksinuarit, autoritetet do të ndërmarrin masa disiplinore ndaj punonjësve. Po pse jemi në situatën kur 4% e fëmijëve në nivel kombëtar janë të pavaksinuar? Mjekët rendisin disa arsye që lidhen me mosinformimin, keq informimin duke lexuar informacione të pakontrolluara në internet dhe një tjetër kontingjent që i përket praktikantëve të besimit musliman. Për këtë arsye takuam drejtorin e komunikimit në komunitetin musliman Agron Hoxha, i cili u kërkoi nënave të vaksinojnë fëmijët, duke ju besuar mjekve. Unë i bëj thirrje të gjithëve që mos bien prej teorive të ndryshme të komplotit që qarkullojnë apo informacione të gabuara mbasi që mund të marrin në media apo në rrjetet sociale. E rëndësishme është që ne t'i besojmë mjekësisë. Dekada më parë, teori të ndryshme që zoti Hoxha i quan konspiracione e lidhin vaksinën me efekt anësor e saj, por që komuniteti musliman hedh poshtë çdo aludim që ka të bëjë me fen dhe vaksinën. Që fillon nga besimin e natyrisht besojmë që shëndeti njerëzit vjen fillimisht nga Zoti, por natyrisht në rastet që kemi nevojë për trajtim mjekësor, nuk duhet të shmangemi në asnjë mënyrë. Atyre që nuk i kanë vaksinuar fëmijët, që t'i vaksinojnë fëmijët e tyre, sepse në këtë mënyrë do t'i mbrojnë rrezikun e një epidemie të mundshme. Lidhur me pasojat, fruthi si sëmundje infektive mund të çojë në komplikacione si infeksione, pneumoni deri në dëmtime të trurit.